besueshmërisë së bordeve, unë e them me përgjegjësi dhe me bindje të plot që bordet kanë zbatuar dhe vendimet e bordeve kanë zbatuar aktin normativ i cili parashikon formulën e llogaritjes së bordit të çmimit të karburanteve në çdo rast, që do të thotë që në çdo rast që çmimi ndryshon, ndryshon në bazë të çmimit të burtës, i cili i referohet një produkti të rafinuar dhe jo çmimit të naftës bruto. Ne këtë e kemi shpjeguar disa herë dhe gjithashtu unë kam bindjen e plot dhe jo vetëm bindje bazuar në opinion apo në perceptim, siç zakonisht shprehen mediat, por bindje të bazuar në shifra që marxhat e fitimit të kompanive të hidrokarbureve në vitin 2022 janë ndjesh që nga fillimi i aplikimit të bordit dhe të çmimeve të vendosura nga bordi janë ndjesh më të ulta se ato të një viti më parë dhe këtë ftoi të gjithë mediat, gazetarët, të marrin informacione zyrtare nga institucionet përkatëse, të cilat do ju konfirmojnë këtë që unë sapo thash. Që do të thotë që përsa kohë që çmimet e karburanteve do të jenë ndjeshëm mbi mesatare në fatgjatë, ne do të vijojmë të mbajmë këtë regjim, ndonëse nuk është vullneti jonë që të ndërhyjmë në çmimet e tregut, pasi besojmë tek përcaktimi i çmimeve në bazë të kërkesave dhe ofertës, do të vijojmë përsa kohë që është e nevojshme që çmimet e karburanteve të mbahen në kontroll me qëllim që kostoja të transferohet sa më pak tek konsumatorët dhe tek bizneset.